Sot do ndalemi pak në këtë tempo ashtu, a duhet fikur her pas herë e kondicioneri në mënyrë që mos kemi probleme shëndetësore, apo ky është një mit? Shumë njerëz, sidomos gjatë tyre javëve, janë ankuar dhe ka kondicioneri, sidomos sipas ndryshimeve të shumta, pra nga një ambient i nxehtë, pra 40-41, sikurse po thotë ti Flori jashtë, me temperatura 20 e... Sa e mban kondicionerin ti pak a shumë? Pra 20... Unë mbaj kondicionerin 19 gradë. 19 gradë, megjithatë jo gjithmonë ai 19 gradë në këtë temperaturë ka qenë lart atë e çon shtëpinë deri në temperaturën e 19, se ti i mban gjitha dhomat hapur, kështu që përpiqesh që të bëhet një rregullator i temperaturës. Mirë, është momenti që të flasim pak me doktoreshën Alkerta Ibrani. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se na erdhët. Kënaqësi përsëriti jemi mes jush. Mirëmëngjes doktoresha. Si jemi në këtë periudhë me kondicionerin? Më shumë vin tek ju apo shkojnë tek ORL-ja? Shkojnë tek ORL-ja, po pa shenja përmirësimi nga mjekimi, kështu që automatikisht do vinë dhe tek ne. Do vinë edhe. Sepse është diçka me cilën ne ekspozohemi, përsëritet se faktori i cili nxit simptomat respiratore, kështu që automatikisht do vinë dhe kërkojnë probabilisht për një shkak alergjik. Si pra situata fillon edhe rëndohet në këtë periudhë, pavarësisht se vera nuk njihet kaq shumë për vera nuk njihet shumë për çështjen e alergjive, por jo se nuk ka faktor alergjik për verën, siç janë shkurret. Tani është sezoni i shkurreve, ne kemi folur shumë për alergjit. Por një problem madhor, sidomos kur kemi temperatura të larta, është ekspozimi me kondicionerët. Dhe me këtë ndryshimin e madh të temperaturës që ekziston nga ambienti jashtë shtëpisë, me diferencën pra të temperaturës që ne përpiqemi të gjejmë atë shpëtimin ton duke çuar temperaturën e dhomës edhe 19 gradë. Pavarësisht se ja dim disa, të themi, efekte të dëmshme që sjell ky ndryshim i madh i temperaturës. Po cilat janë ato efektet që ka, simptomat që ti jep? Pra nga e kuptojmë ne që mund të kemi këto problemet që mund të na shkaktojnë edhe në një kohë më të zgjatur. Po flasim për popullatën jo alergjike, Flor. Për popullatën jo alergjike, të gjithë mund të zhvillojnë simptoma të themi të alergjisë nga kondicioneri indirekt. Nuk ekziston ky term, por leta emërtojmë kështu në mënyrë të thjeshtë. Ka një problematik, të gjitha dhomat dhe të gjitha ambientet me ajër të kondicionuar ju mungon një element shumë i rëndësishëm, e cila quhet lagështia e ajrit. Dhe lagështia e ajrit është shumë e rëndësishme për mirë funksionimin e mukozave, të hundës, të rrugëve të frymarrjes dhe të syve. Dhe kur ti ri gjatë i ekspozuar në një ambient me ajër të kondicionuar, pavarësisht temperaturës, atëherë ndodh kruarja e syve, irritimi dhe skuqja e syve, tharja e lëkurës, që indirekt shoqërohet dhe me një ndjesi të kruarjes së lëkurës, ekspozimi për orë të gjata me temperatura shumë të ulta, pra me diferencë mbi 15 gradë nga temperatura jashme, në vetvete jep një lloj letargjie, një lloj përgjumje, humbje të efikasitetit të punës që ti bën, jep dhimbje koke. Mund të jap pra ulje të rendimentit në punë, por jep një edhe irritabilitet, një lloj agjitimi. Prandaj nuk është e pa udhës për të patur ajrin e kondicionuar, sigurisht, por duhet një burim ajri natyral, sa do i vogël. Është kjo tharja e ajrit. Tharja e ajrit. Ne themi zakonisht që mos e lini kondicionerin natën, sepse ju thahet ajri, dhe është akoma dhe më keq sepse ti je në gjendje të pavetëdijshme. Në gjumi. Nuk percepton këto shenjat e para në mënyrë që të ndërhysh dhe të bësh fikjen e kondicionerit. Pra të than ajrin dhe shkakton gjithë këto shenja që na thon. Apo për shembull të kemi kondicionerin hapur po një dritare. Absolutisht aty ka një burim të ajrit natyral. Po thonë që harxhon. Dhe realisht humbet efikasiteti i kondicionimit, i qëllimit pse ke ndezur kondicionerin, po sigurisht një burim i vogël, të paktën sa të ketë një lloj qarkullimi të ajrit natyral. Pra, kur flasim a duhet kufizojmë orët e kondicionerit, e para është për të ruajtur një humiditet, një lagështirë të mjaftueshme në shtëpi, po duhet edhe kursimi, se energjia nuk kushton pak. Jo, nuk kushton. Po sa duhet të mbajtur, nëse mund vendosim një lloj rregulli, sa duhet të jetë temperatura? Për shembull, Flori po thoshte që e mban 19. Unë përpiqem gjatë kësaj periudhe ta mbaj 24. Te dhoma që kam kondicionerin përballë e mbaj 25-26 sepse e ndjej pak më shumë.
e rekomandueshme, e rekomandueshme kur je brenda në shtëpi, e mira është ndryshimi i temperaturës nga një ambient tek tjetri mos jetë më shumë se 2 gradë. Pra nuk ka një gradacion të përcaktuar të temperaturës brenda në shtëpi. Themeli i një temperature të shëndetshme në mënyrë që të mos na bjerë imuniteti nga ndryshimi i madh, është që në varësi të temperaturës së jashtme mos ketë diferencë më të madhe se 15 deri në 18 gradë nga temperatura ambientit jashtëm. Sepse ne sot jemi 20, 21, 22. Pa. I bie te 27. Është një temperaturë e pranueshme. Sigurisht perceptohet e freskët, jo të ftohtën që pa. Kemi dëshirën dhe pa. Flori, por është në shumë temperaturë e shëndetshme. Pse e them këtë? Nuk na ftoft temperatura brenda në shtëpi, e ftoht. Por ndryshimet e mëdha, kalimi i trupit nga një ambient shumë i ftohtë në një ambient shumë të nxehtë, nuk i lëko organizmit me mekanizmat e vet përshtatës, ti përshtatet dhe një temperature shumë ekstreme kur del jashtë. Nuk e di nëse e keni vërë, ti rigjat në ambientin e studios televizive, është një temperaturë e këndshme, e pranueshme, dhe nëse del qoftë 10 minuta jashtë, ti ndjen një plogështi sikur ke bër vrap, ndoshta edhe një orë. Kjo është sepse mekanizmat me të cilat organizmi jon i përshtatet kësaj temperature të madhe, lodh organizmin, ul imunitetin, favorizon për shumë problematika të tjera shëndetësore. Është njësoj si konsumimi ujë, që kemi pasur edhe ekspert që thonë që nëse konsumojmë ujin e ftohtë, shumë të ftohtë, stresojmë organizmin që duhet balancojë temperaturën. Njësoj besoj se duhet të hyjë në shumë mekanizma kompensator në mënyrë që të ruhet ajo status quo-ja ose ekuilibri i funksionimit të organizmit. Të kthehemi tek pacienti alergjik, se deri tani folëm për popullatën jo alergjike. Të qenit alergjik bën që dhe mukoza e rrugëve të ajrit është më e ndjeshme edhe nga stimuj jo alergjik. Pacientët të cilët kanë alergji polenin, plurinë e shtëpisë kur ekspozohen me këto alergen manifestojnë simptomat. Por kur ekspozohen me kondicionerin, tharja e mukozës së ajrit, tharja e mukozës për shkak të ajrit të thatë nxit simptomat njësoj sikur këta ekspozohen me alergenin. Prandaj kujdes dhe për pacientët alergjik të kenë shumë kujdes të bëjnë alternime të herpasershme të fikjes dhe ndezjes së kondicionerit dhe gjithmonë sekreti është të ruhet një temperaturë jo më e madhe se 15 deri në 18 gradë në dallim nga temperatura jashtme. Takova një zonjë e cila vuante nga alergjia dhe sigurisht ishte në fazën domethënë më të rëndë të alergjisë ashtu siç kemi diskutuar edhe bashkë për sa i përket edhe astmës. Dhe në fakt zgjidhjen ajo në shtim bëri për shtypje kishte bërë me freskore. Freskuesen që ne kemi e kemi mbajtur shumë kohë, ke sot ka përparuar, sot është kondicioneri, por ka shumë familje që mbajnë freskuesen për shumë arsye. A është freskuesja një zgjidhje për alergjitë për shembull? Freskuesja është po, e drejtë. Për ajrin edhe për të patur si metod freskuesja është një formë freskimi më pak agresive, por më pak efikase njëkohësisht. Pra, ajo bën një qarkullim të ajrit, duke krijuar rrymat të ajrit japin perceptimin, real feeling, sikur është më freskët, por jo se bën diferencën nga temperaturat e jashtme, sepse në vetvete ti qarkullon ajrin e dhomës e cili ka shumë ngjashmëri me temperaturën e jashtme. Në qoftë se vrathjesh krijon efektin e erës. Bela e madhe është, bela e madhe është kur dhe temperaturat jashtë shoqërohen dhe me lagështirë të ulët. Atëre po rekomandohet ndoshta këta humidifikatorët, sidomos për bebet të cilët vuajnë nga këto problemet e frymarrjes apo pacientët alergjik të cilët janë super të ndjeshëm nga temperaturat. A ka metoda që ne mund të arrisim lagështinë në shtëpi? Po në kusht e shtëpia, unë do sugjeroja mbajtje në një enë uji. Okay. Pra, kur dhe temperatura është 25 gradë në shtëpi, edhe ai uji me formën e vetë, deri diku ruan të lagështirën e temperaturës të dhomës. Kështu që mbajtja e një ene, një gote me ujë, ose një pjate me ujë, një tasi me ujë, të ambienti ku ne zhvillojmë aktivitetin ditor, sepse deri diku kjo ruan deri diku të themi lagështirën e ajrit. Lagështirën optimale e cila duhet jetë të paktën sipas agjencisë së mbrojtjes së ambientit, rekomandimet janë që lagështia optimale duhet jetë nga 30 deri në 40%. Të mos kaloj 60.
se lokalet jashtë e kanë zgjidhur, ndërkohë që Flori bëri këtë pyetje, mua më kujtuan këto lokale që janë ambientet e jashtëm, kanë sprizatorë dhe kanë sprizatorë edhe që ka një problem shumë të madh dhe on duhet të ngrej një diskutim edhe për këta sprizatorë, i cili vlen njësoj si dhe për filtrat e kondicionerit. Duke qenë se janë vende që mbledhin lagështi, mbledhin ndotësit të ajrit. Pra plurat që ndodhen në ajër. Gjithashtu janë bën një burim i mirë për disa baktere, të cilat ne i inhalojmë, i thithim, dhe unë dua të përmend legionella, e cila është përgjese për pneumonit bakteriale. Pra në qofë se kemi të bëjmë me një pneumoni bakteriale në periudën e verës, je në festje, në lokal, tërkohës, jashtë ku ftofa, po, ajo pyetja. Atëhere, nuk është, të themi, ne na shkon direkt në mendoshta marrja e një infeksioni bakterial në përmjet thithjes, prej spërkatjeve dhe spërklave të ujit i cili ndodhet pikërisht edhe në këto impiante. Që mund të ketë bakterë. Aty ku uji pezullon dhe është ambienti optimal pritjen e këtyre baktereve. Po se është uji i denjur, doktoresha, për ta kuptuar ndaj ndot? Pikërisht, sepse ka një depozit uji, ajo e cila ri dhe hidhet në... Po jo vetëm kaq, po dhe tubat ku kalojnë nuk arrin dot pastrohen se janë shumë fin. Nuk arrin dot disinfektohen se janë shumë fin. E njëjta vlen dhe për filtrat e kondicionerit kur to nuk ndrohen shpeshherë. Këshill për ata që përdorin makinat dhe me xhamat mbyllur dhe me kondicionerin ndesur, duhet të bëjnë me patjetër shërbimin e filtrave të kondicionerit të makinës, pasi vlen e njëjta gjë edhe për sistemin e kondicionimit të makinës. Dhe një është edhe periudha që duhet pastrojnë filtrat. Po. Në të gjitha format. Para se të filloj sezoni me pa tjetër. Interesante kjo puna e filtrave, besoj edhe për kondicionerin e shtëpis vlen e njëta. Gjë shumë njerëz në fakt e pastrojnë filtrin e kondicionerit të shtëpis apo të makinës kur nuk nxirë. Zakonisht, po jo për shmangur bakteret. Edhe te doktori, ne shkojmë kur nuk mban më ujë pilafi, ndërkohë që mjekësia parandaluse është shumë herë më pak kostoze për cilësinë e jetës, por edhe në financa, se sa trajtimi i sëmundjes. Po ata cilët kanë alergji, doktoresha, nëse mbajnë maskë, janë më të sigurt nëse ndodhen në një ambient me shumë rrymë ajri, në kuptimin që ka kondicioner shumë të fortë, apo nuk e bllokon atë pjesën e. Atëherë, ne po flasim se rrymat e forta sigurisht të tërë përpiqen të largohen, se nuk janë shumë komfort për organizmin, por në shtëpi nuk është lehtërisht me maskë. Se është një fjalë goje për thënë, okej, mbaj maskën në shtëpi. Po s'ke pse të mbash maskën kur merr këto masat e tjera dhe ti ri komode në shtëpi me atë dritaren pak të hapur, ndërkohë që dhe kondicioneri punon. Po kompresat, a janë, mund të jenë një formë, domethënë për kompresat me ujë të freskët, patjetër janë hidratues shumë i mirë natyral. Janë hidratues i cili ruan lagështirën e lëkurës. Sepse siç thash, një nga ankesat kryesore është tharja e lëkurës, është tharja hundës që njerëzit nuk arrin do të përcaktojnë, sepse jep simptoma shumë difuze dhe pacienti nuk të adreson do të se si jam, nuk më bënd të ndihem keqë kondicioneri. Moshat e mëdha dhe fëmijët janë më të ndjeshëm ndaj ekspozimit me temperaturat me diferencë më të madhe se 18 gradë nga temperatura jashme, edhe kur ndodhen brenda në shtëpi. Po, thonë fillim për shkak të tharjes së syve, tharjes së syve apo tharjes së lëkurës. A jep kjo predispozitë më të lartë që të ketë edhe një dermatit kontakti që është në dermatologji, po është edhe si shkaktar nga një alergji e një produkti që mund të kapësh e diçka e që mund të prekësh? Tharja e lëkurës nga kondicioneri, kur ti e ke një dermatit alergji kontakti të qetë, bëhet një faktor iritus, por jo tharja nga kondicioneri të bëhet triggeri dhe shkaku dhe shpërthysi i fillimit të një dermatiti alergji kontakti. Jo, nuk mendoj që të pak në studimet e deritanishme nuk sugjerojnë një gjithë të tjilë. Por tharja lëkurës mund të ndodhë kujdo. Pacientët që janë alergjik edhe nga komponentët tjerë, janë më të ndjeshëm të perceptojnë dhe këtë kruarjen e lëkurës nga tharja për shkak të aerit kondicionuar. Doktoresha, ju thatë që fillimisht pacientët shkojnë tek mjeku ORL. Se shkojnë tek mjeku ORL? Pra për të kuptuar një pacient i cili mund të ketë disa simptoma dhe në fakt duhet të shkojë tek mjeku alergolog. Sepse shenjat e para është tharja e hundës dhe dhimbja e kokës, të cilat janë
dy nga shenjat të cilat i ndan dhe patologjia e sinozitit. Nuk e ndallojnë dot pacientët nëse është një tharje e hundës për shkak të një problematike alergjia, sepse alergjia ka dhe kullim të hundës, ëh? Dhe thonë, jo, nuk është alergjis, alergjia duke dhe të shtima dhe është e logjikshme. Por dhimbja e kokës ngatron shumë pacient duke thonë, okay, ky mund të jetë një sinozit i cili më ka çuar dhe në tharje në hundës. Prandaj shkohet kërkohet asistenca e mjekut ORL si fillim. Dhe pastaj vihet tek alergologu. Duke qenë se persiston, duke qenë se persiston kjo ankesë, atëherë këta pacient, të themi këta pacient, këta nuk janë pacient, këta vuajnë thjesht pasojat e ajrit kondicionuar. Pa patur sinozitas. Këta doktorisha që vinë që kanë këto simptoma që ju sa po thatë, pra dhimbje koke, tharje hunde, deri në kullim thatë apo jo? Nuk kanë kullimin. As të shtjetjen thatë, ndaj mund të mos nga të... Mund të kenë kruarjen e syve. Mund të kenë kruarjen e syve për shkak të sindromit të tharje së syrit për shkak të ajrit të kondicionuar. Tani, këta njerës për të kuptuar, janë njerës e cilët e ka një alergji dhe kondicioneri ua ka nëzitur, apo janë njerës që nuk kanë vuajtur nga alergjit, por kondicioneri ka nëzitur këto simptoma? Unë e nisa bisedën, folëm kryesisht për populatën normale ku i ndodhin këto simptoma. Që janë sezonale vetëm. Që lidhen me ekspozimin me kondicionerin. Dhe janë dhe simptomat tek pat grupi popullatës alergjike të cilët e përjetojnë dhe më shumë. Vuajtje për shkak të ajrit të kondicionuar, por e vuajnë si me pat simptoma të alergjisë. A, e kuptova. Pra, është kjo pjesa tjetër e të gjithëve ne që mund të prekemi. Doktorisha, ka një ndarje më së shumti, pra janë fëmijët, janë të rriturit, janë burrat, janë gratë, kush preket më së shumti nga këto apo? Ata që harxojnë më shumë kohë në shtëpi në ajër të kondicionuar, në përgjithësi janë anëmbësat, fëmijët, të foshnjët dhe mosha geriatrike. Kjo do të thotë që të njëra nga këto grup mosha i duhet, pra marrin mjeki, marrin ilaçe këta të cilët nuk kanë sëmundje apo probleme me alergjitë, por preken me simptomat e ngjashme të alergjisë në sezon, në kuptimin kur qëndrojnë përpara kondicionerit. Atëre, nuk kemi pse marrim mjekime kur ne mund të modifikojmë faktorin që na bën keq. Përderisa ne kemi në dorë një pult kondicioneri për të bërë pauzë gjysmore në çdo 2 orë, nuk ka asnjë gjë të keqe, është diçka e shmangshme për popullatën që s'është alergjike. Për ata që janë alergjik, më beso, simptomat i bëjnë vetvetiu të fikin kondicionerin dhe të kërkojnë dhe ajrin e pastër kur është e mundur. Mund të sjellë një lloj trajtimi mjekësor, jo, pra nuk ka rrim deri, nuk ka rrim deri në atë pikë. Një risk i shtuar është për ne që punojmë me orë të zgjatura në ajër të kondicionuar, në zyra me orë të zgjatura. Prandaj duhet këshilluar në çdo 2 orë duhet ndryshuar ambientin në mënyrë që t'i lëmë hapësirë dhe trupit. E drejtë. Dalja dhe në temperaturë të lartë për pak kohë, në mënyrë që t'i lëmë kohën e përshtatjes organizmit. Këto ndryshimet ekstreme të organizmit tonë nga freskët në shumë nxehtë janë një shok i mirëfillt për sistemin imunitar. Dhe një sistem imunitar i nxitur dhe i stimuluar nga këto ndryshime të temperaturash na bëjnë më të brisht për të marrë dhe viroza në periudhën e verës. Dhe për të ftohur dhe për të marrë dhe infeksione bakteriale të tjera në periudhën e verës. Prandaj edhe një këshill kam për të gjithë, hidratoni, pini sa më shumë ujë, pavarësisht se jeni brenda në ambientet mbyllur apo jeni në ambientet e jashtme. Doktoresha, ne gjithmonë na vjen keq që duhet të të përcjellim në ambientin ku ndryshon temperatura. Kënaqësi gjithmonë me ju. Faleminderit shumë doktoresha Alkerta.